Ekspertët e ekonomisë konsiderojnë nonsens vendimin e Gjykatës së Lartë për pezullimin e punimeve në hidrocentralin në Valbonë. Sipas tyre, në kushtet kur vepra ka përfunduar, pezullimi i ciklit të prodhimit krijon kosto të mëdha financiare për investitorin. Nëse investimet vendes apo tuaj apo investitorë të caktuar, pasi kanë kryer investimet të caktuara, pasi janë, themi, kanë respektuar të gjithë kornizat ligjore, kornizat rregullatore dhe kanë marrë gjitha këto hallka që unë sapo përmenda, pa dyshim që kostot financiare përbëjnë një, themi, një kosto shumë të madhe për to dhe normalisht imazhi i Shqipërisë si një destinacion i cili do të ishte atraktiv, do të jetë atraktiv, sidomos në sektorë siç është turizmi, energjetika, infrastruktura, normalisht nuk është mesazh i mirë. Kjo lloj përplasje që krijohet nuk është as e shëndetshme për raportet e shoqërisë me biznesin dhe investitorët, as për turizmin dhe as për buxhetin e shtetit. Qeveria e cila monitoron dhe ndjek të gjitha kontratat koncesionare duhet të jetë më e drejtpërdrejtë për sa i përket mbrojtjes së investitorëve. Nuk e kam fjalën për një investitor të vetëm, e kam fjalën për të gjitha investimet në Shqipëri, të cilat në fakt penalizohen nga vendimet të tilla. Ekspertët e ekonomisë analizojnë se vendimet të tilla e çojnë Shqipërinë në arbitrazh. Do të krijojë pra kosto monetare për buxhetin e shtetit, sepse nuk ka biznes që do të fali dhe nuk do të hedhin gjyq, dhe arbitrazhet ndërkombëtare deri tashti na kanë mbytur në gjoba. Kështu që duhet parë me shumë kujdes dhe vëmendje dhe duhet, siç e thash më përpara, ekuilibruar ky lloj interesi me mbrojtjen e ambientit, dhe njëkohësisht tani me koston. Kjo është si kofini mbas të vjelave që krijon këtë lloj kostoje për ekonominë shqiptare. Rrezikohet dhe mi rrezikuar se sa është s'ka ku të vej, sepse ju e dini që shumat e mëdha që qeveria shqiptare duhet të paguaj për shkak të arbitrazhit, pra për shkak të parregullsive të vërejtura nga administratorët publik dhe nga mënyra se si i kanë hartuar kontratat koncesionare dhe i kanë ndjekur realizimin e tyre, është i dëm i madh që i bëhet në fakt publikut shqiptar të paguzës shqiptar, sepse të gjitha penalitetet që vijnë në arbitrazh në fakt paguhen nga taksat e shqiptarëve. Një tjetër shqetësim që ngrihet nga ekspertët përballë një vendimi të tillë është mesazhi që i jepet investitorëve dhe veçanërisht atyre të huaj. Kjo pasi te kompanitë që duan të investojnë në Shqipëri krijohen pasiguri lidhur me mos respektimin e kontratave.